të flasim për situatën politike, tashmë nuk quhet më krizë, pasi ka marrë rrugë zgjidhje pas marrëveshjes së arritur mes palëve, mes kryeministit Zoti Rama dhe kreut të opozitës së Lulzim Basha. Me mua në studio është Ben Andoni, gazetar analist, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Zoti Andoni, si fillim si të duk marrëveshja? Lajm i mirë? Lajm i mirë është masivisht për njerëzit që i liron nga ana psikologjike, por në mendimin tim është një përsëritje të gjitha marrëveshjeve të cilat janë bërë gjatë këtyre viteve të tranzicionit dhe që kanë sjellë gjithmonë probleme për shoqërinë shqiptare. Marrëveshjet. Marrëveshjet. Në vëmendjen tuaj duhet të kujtoj marrëveshjen e famshme të vitit 97, që megjithse u bë në bazën e një qeverie të pajtimit kombëtar, solli ato probleme që solli sepse ricikloi përsëri disa njerëz, duke përfshirë dhe ish presidentin Berisha në atë kohë, në vorbullën e politikës shqiptare, gjithashtu nuk arriti të dënonte njerëzit kryesorë që kishin bërë gjitha të problematik të vitit 97. Dhe pastaj duhet të sjell vitin 2008, pasojat e të cilit po i vuajmë dhe tani, dhe në një farë mënyrë reminiscencat e tij janë ndier edhe në këtë lloj marrëveshje, ku të dyja forcat politike. Është lloji i marrëveshjes i cili në këndvështrimin tuaj nuk është i mirë. Çfarë prisni ju? Ndodhte. Dhe cilat janë pasojat e kësaj marrëveshje që po thoni ju? Pasojat e kësaj marrëveshje, pikë pari është që të dyja forcat politike, të themi edhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, po më shumë Partia Socialiste, forcon legitimitetin e vet. Një gjë të cilën deri tash e ka bërë nëpërmjet retorikës së kryetarit të saj dhe të njerëzve të rishtit të dytë dhe të rishtit të tretë të partisë, ndërsa tash e realizon dhe nëpërmjet marrëveshjes. Zoti Rama nëpërmjet kësaj marrëveshje bëri gjën më të mirë për të ulur, të themi, ato nota shumë protestues që do kishte mbas mbylljes së zgjedhjeve, të cilat janë shumë normal për ne. Për sa i përket Partisë Demokratike, për hir të vërtetës është një zhgënjim i madh, sepse nga ajo kadencë shumë e madhe e retorikës së zotit Basha, ai sot vazhdonte përsëri me idenë e Republikës së Re dhe çështje të tjera, ndërsa ajo ku jemi sot, domethënë, dhe fillimi i tij është përsëri me elementet e Republikës së Vjetër dhe kështu me radhë. Në një farë mënyrë ju po thoni që një Partia Demokratike është tërhequr nga kauzat e saj dhe kjo ka qenë thjesht një marrëveshje pushtetesh? Është marrëveshje pushtetesh. Është marrëveshje pushtetesh. Ajo që kam në vëmendje është që në Partinë Demokratike tash dhe në të ardhmen do kristalizohen vërtet ato rrymat e brendshme, të cilat shkojnë mbas zotit Basha dhe mbas zotit Berisha. Domethënë Partia Demokratike do riformatohet në një lloj mënyre. Nuk është pozitiv në këndvështrimin tuaj që të paktën ne në zgjedhje shkojmë me të gjitha partitë politike dhe jo vetëm me partitë e majtas? Sigurisht, de jure. Sa është kjo arritje? Po, de jure kjo është, por de facto, për ne të dy si gazetar, është një humbje shumë e madhe e kredibilitetit politik të vendit. Është e panevojshme që një vend i cili ka probleme kaq të mëdha ekonomike dhe sociale, të humbasë energji për një proces i cili shkoi në një shtyrje të zgjedhjeve vetëm një javë. Është e panevojshme që vendi të humbasë kaq energji, të sjellë kaq emisar të huaj për të zgjidhur një konflikt i cili mund të zgjidhesh me mekanizma të tjerë shumë më të zgjuar. Po që kuptohet vullneti mungonte sepse gjithmonë të dy forcat kryesore shkaktojnë kazuse për të rritur forcën e tyre. Cila do të ishte ajo marrëveshje e cila nuk do të ishte kështu siç thoni ju, pra një ndarje pushtetesh, por një marrëveshje e cila do të kishte shënuar një kthes në historinë e politikës shqiptare? Marrëveshja, për mendimin tim, duhet të ishte bërë shumë kohë më përpara, që të linte shteg për afatet kohore, për të lënë afatin kohor për 70 ditëshin, 60 ditëshin dhe 50 ditëshin. Domethënë ditën e regjistrimit si formacione, ditën e regjistrimit si koalicione dhe ditën e regjistrimit të listave emërore. Sepse partitë e vogla në një farë mënyrë u sakrifikuan për kauzuset e partive të mëdha. Dhe në këtë masë unë shikoja që zgjidhja e këtij problemi duhet të ishte zgjidhje shqiptare, dhe jo zgjidhje e tillë që ngjan një zgjidhje kështu me deutz.
Kishit besuar ju që Zoti Basha do të bënte pikërisht këtë që thoni ju, pra do të ishte ai lideri që do të shënonte një kthes në historinë shqiptare, dhe besonit ju se për një moment a keni besuar të paktën që zgjedhjet do të mbaheshin më 18 qershor dhe që Basha do të rezistonte deri në fund me kërkesat e tij për shënuar, le të themi, edhe atë ndryshim ose për të themeluar Republikën tash të quajtur vetë nga ai të re? Është fjalë e madhe për të thënë krijimi një republike të re. Krijimi një republike të re bëhet kur ke dhe një superstrukturë që i përgjigjet idesë së republikës së re. Në asnjë moment nga Zoti Basha nuk e kam parë këtë përpjekje. Dhe unë nuk e besoj që ai është njeriu i ndryshimit të ri. Ashtu si nuk besoj dhe për Zotin Rama që është njeriu i ndryshimit të ri. Unë ndryshimin e ri personalisht e shikoj në ndryshimin e elitave politike, që për hir të vërtetës është e pamundur të vinë në Shqipëri sepse pushteti është ndërmjet dy partive kryesore. Mbas vitit 2008, gjithçka është certifikuar që fuqia të jetë në dy partitë kryesore. Duke u kthyer tek pyetja juaj, nuk e besoja në asnjë moment, megjithëse në këtë moment është shumë e lehtë për të thënë sepse pothuajse është zbardhur gjithçka, që Zoti Basha ishte njeriu i ndryshimit të ri. Për arsye sepse retorika e tij ishte shumë larg realitetit. Dhe çuditërisht dhe disa minuta më përpara, ai vazhdoi me këtë lloj retorike. Ai vazhdoi me retorikën e Republikës së re, që është një koncept gati absurd me situatën ku ndodhet Shqipëria. Në farë mënyrë ai duhet kërkonte më pak për t'i bërë më të realizueshme, duhet ishte më konkret në cilat pika? Në pikat siç e shikon Partia Demokratike, ai duhet kërkonte sa më shumë që të merrte gjërat të cilat mori. Taktikisht Zoti Basha ka vepruar shumë mirë. Vetëm se retorika të cilën ka zgjedhur, që përfaqëson dhe ideologjinë e tij, është shumë larg asaj që ai ka kërkuar. Prandaj po them që marrëveshja ka shkuar thjesht në, të themi, certifikimin e mëtejshëm të forcës së dy partive kryesore. Dhe në dobësimin partive të vogla, ku më i humbsi më i madh është Lëvizja Socialiste për Integrim. Pse është humbës? Në fundit, Zoti Meta zgjodhi të ishte presidenti i vendit. Ai mendoni se nuk e kishte parashikuar gjithë këtë që erdhi më mbrapa? Nuk besoj ka parashikuar këtë ndryshim kaq të shpejt, sepse të dyja partitë ishin të kalkuluar në mënyrë të tillë dhe besoj që kanalet ndërmjet tyre, krejt ndryshe nga retorika e të dy liderëve, kanë punuar në mënyrë intensive dhe brenda kësaj retorike për të afruar këtë lloj marrëveshje, e cila u qep për herë të parë nga platforma që solli Zoti McAllister dhe pastaj nga vendosmëria e emisarit amerikan, i cili vetëm shtoi pak këtë. Këto kanalet kanë punuar shumë mirë në një farë mënyrë dhe për të vënë në gjumë të gjithë palët e treta, të gjithë aleatët e vegjël, sepse qoftë aleatët e majtë, qoftë aleatët e djathtë, kishin shumë interes që të mbështeteshin në listat e koalicioneve. Pse mendoni që Zoti Meta nuk është pjesë e kësaj marrëveshje? Besoj që Zoti Meta nuk është, sepse fillimisht e pash nga reagimi i tij. Reagim shumë i pakënaqur, por gjithsesi brenda etikës së presidentit të ri. Nuk ja lejon presidenti, nuk ja lejon pozicioni presidentit të ri. Ishte domethënës për ju takimi që ai pati me Zotin Berisha? Kishte lidhje pikërisht me këtë? Mendoj që është një farë mënyrë domethënës, por është më shumë dhe të themi një ballafaqim përpara faktorit të ri politik shqiptar, të themi, Zotit Rama me Zotit Basha që duan të bëjnë historinë e re politike të Shqipërisë, që ata mamuthët e vërtet të politikës shqiptare janë ende gjallë. Në një farë mënyre, sipas kalkulimeve del që Zoti Rama është i fituar i kësaj situate. Zoti Rama është realisht i fituar mbas kësaj, sepse krejt ndryshe nga arroganca të cilën ai përfaqëson në retorikën e tij, me lëshimet që ka bërë ka treguar të paktën dhe anën tjetër, anën e butë, anën e dialogut, madje edhe në retorikën e sotme që mbajti para elektoratit të vet, krejt ndryshe nga pjesa e djathtë përdori fjalë shumë, të themi, shumë afrues me opozitën, shumë mirë kuptues me opozitën. Kjo tregon që marrëveshja do ketë qenë shumë e mirë mes palëve. Për të dy, po, shumë e mirë. Nuk besoj se Zoti Rama është kaq naiv apo kaq tolerant kur shumë e mirë. Bëhet fjalë për pushtet, jo vetëm ai, po
Përgjithësi klasa politike e ka treguar. Është shumë e mirë për dy forcat politike, po jo e mirë për Shqipërinë. Ashtu siç u thash dhe më parë, Shqipëria ka nevojë për marrëveshje të cilat të kenë bazë, sepse marrëveshje të tilla veç e largojnë krizën disa kohë, po e sjellin prapë një lloj forme tjetër. Do të thënë kriza e vitit 2008, të themi, u zgjidh në një farë mënyrë ashtu siç u zgjidh, po problematika vazhdoi dhe solli kriza të reja. Kjo lloj krize e cila është mbyllur tani në një farë mënyrë sa më mirë dhe që mund të hapi dhe rrugën në antarësimin në Bashkimin Evropian, besoj që në një formë në të ardhmen do sjellë kriza të reja. Ju e dini se sa shumë është ardhnuar kushtetuta jonë dhe kriza dalin vetvetiu. Ndërkohë, le të themi, koalicione parazgjedhore nuk ka, po pas zgjedhore, ose më saktë më intereson pak të ndalemi tek LSI-ja. Si e mendoni ju vijimin, dua të them fundin, po vijimin e LSI-s me kryetar Petrit Vasilin, që le të themi nuk ka staturën e Zotit Meta, i cili ka qenë themelues dhe normalisht ka qenë ai që ka sjell LSI-n deri në këtë pikë. Çfarë mendoni se do të ndodh pas zgjedhjeve me LSI-n? Mendoj që LSI-ja nuk do ketë numrat që ka pasur. Dhe kjo e bën që Zotin Vasili të ngrej mëngët dhe të punoj realisht me partinë e tij për një lloj forme tjetër të paraqitjes LSI-s. Por hir të vërtetës, LSI-ja nuk ka atë imazh që pretendojnë njerëzit e LSI-s para njerëzve. Dhe të themi të vërtetën, nuk është se njerëzve u vjen shumë keq LSI-ja dhe partitë e tjera janë shmangur nga përballja dhe nga marrëveshja e dy partive kryesore. Zoti Vasili ka vërtet tani peshën historike përpara formacionit politik që gjithsesi do identifikohet gjithmonë me imazhin e Zotit Meta, që t'japi një imazh krejt tjetër të partisë të cilën ai do kryesojë. Nuk bëhet fjalë për një koalicion pas LSI pas zgjedhjeve. Kësaj nuk e dihet, po besoj që LSI-ja natyrën më të themi më të përshtatshme, formën më të përshtatshme është në familjen e vet tek Partia Socialiste. Ndërkohë me partitë e tjera pati një reagim nga zonja Dode, deputete e PD-s, e cila në një farë mënyrë shpreh të gjithë revoltën që gjithë qëllimi i kësaj marrëveshje pas ka qenë sipas saj pra eliminimi i partive të vogla. Por nga ana tjetër, të paktën deri tani, Zoti Rama ka treguar që PD-ja është disi faktor, ose të paktën nga rritja e saj që ka pasur kohët e fundit, ka pas një afrim mes të dyve. Po është ndryshe kur numrat bëhen në mënyrë individuale dhe është krejt ndryshe kur numrat bëhen me koalicion, siç i bëri LSI-ja. Nëse numrat janë të shumta, nëse do futesh në koalicion do kishte shumë numra dhe partia e cila përfaqëson interesat e komunitetit çam do kishte forcë realisht shumë më të madhe, nëse realisht do ishte në koalicion, sepse numrat do i rriteshin dhe vërtet do ishte një element thelbësor për sa i përket aleancës pasgjedhore. Ndërkohë, 6 ministri dhe zëvendës kryeministri janë të mjaftueshme për të garantuar një proces zgjedhor dhe mendoni se vërtet zgjedhjet e këtij viti do të jenë të lira, të ndershme, vota e qytetarëve do të garantohet, nuk do të vidhet, nuk do të manipulohet. Do të thënë, janë zgjidhur të gjitha këto probleme? Duhet të jesh naiv që ta besosh. Pse? Duhet të jesh naiv që ta besosh për pak kohë sa ka ngelur, që Shqipëria të jetë e gatshme që të rregullojë një infrastrukturë të tërë për të cilën punohet me kohë. Mjafton të dëgjonit ligjërimin e Zotit Basha për vjedhjet, për manipulimet, për mënyrën se si veprohet dhe bindesh se sa e pamundur është që të rregullosh zgjedhjet në Shqipëri. Mua për mendimin tim, kauzusi që ngriti Zoti Basha është shumë i drejtë dhe është një element që Shqipërinë do e ngrinte shumë. Nuk besoj që me gjithë të ndryshime që janë bërë, të mundesh të veprosh dhe të mundesh të rregullosh sistemin zgjedhor në Shqipëri. Kishte 4 vjet Shqipëria bashkë me rekomandimet e ODIHR-it ose BE-s dhe me kampanat e alarmit që i binin gati në çdo sesion parlamentar, që bënin ndryshime në kod. Vërtet ndryshime janë bërë me marrëveshjen,
Votimi elektronik, për cilin Partia Demokratike insistonte, apo edhe numërimin, apo edhe identifikimin biometrik, le të themi janë shtyrë për sesionin tjetër. Për në zgjedhjet e ardhshme, po identifikimin biometrik të paktën nga ekspertët nuk kërkonte një as filozofi të madhe dhe as një teknologji shumë të zhvilluar. Kjo tregon që të dyja partitë janë të kënaqura me marrëveshjen ndërmjet tyre dhe jo për zgjedhjet. Prandaj u thash që kishin kohë 4 vjet që të vepronin në kodin zgjedhor. Kishin kohë 4 vjet specialistë ndryshëm, duke filluar nga Zoti Kume, që ka qenë pjesëtar i KQZ-s, po dhe që kryeson këtë asociacionin që lidhet me zgjedhjet, po dhe individ të ndryshëm, kanë ngritur shqetësimin që askush nuk po mendonte për kodin e ri zgjedhor. Çka se 2 palët pastaj filluan të përplasesh. Dhe llogarisën kur kjo nuk u bë për 4 vjet, si do munden ta bëjmë për 1 vit? Për 1 muaj e pak ditë. Ndërkohë, droga ishte një ndër kauzat me cilat vërtet e çoi ose të paktën u përdor shumë nga Partia Demokratike për të ardhur deri në këtë pikë. Por në pikat e marrëveshjes ishte një pikë në fund që opozita do të jetë pjesë e task force-s së ngritur për luftën ndaj narkotrafikut. A është kjo e mjaftueshme që opozita të bëjë pjesë tek task force-a për të opozita të mbylli gojën? Dhe është thjesht që opozita për herë të parë të preki realitetin e drogës në Shqipëri. Ndërkohë për mendimin tim, më duket e papranueshme që është lëvizur ministri i Brendshëm, sepse në momentet ku po flase, në drejtimin e tij Shqipëria është treguar realisht shumë e ashpër me rezervat që është problematika kryesore e drogës në Shqipëri, që janë identifikuar dhe janë kapur. Dhe është parë që mënyra se si ai po strukturonte punën në Ministrinë e Brendshme tregonte një qasje krejt tjetër të këtij lloji realiteti. Dhe më duket që është thjesht që Zoti Basha të gjejë një justifikim më shumë para njerëzve të tij të çadrës, që realisht e përdori, që në Republika e Re arritëm pikat kryesore, po ndërkohë arriti dhe ministrin të cilin e kishin përfolur që në fillimet e veta ta shmangnin. Falenderoj që ishit në studio. Faleminderit.